Kërkesa për rihapjen e aplikimeve për të përfituar nga grantet e rikonstruksionit apo riparimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntor 2019 me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3 është rikthyer para ditën e kësaj të njëjtë nga qytetarët. Kanë qenë një grup emigrantësh, banorë të pallateve të lagjeve të ndryshme, që janë mbledhur përpara sheshit të Bashkisë para ditën e sotme, duke kërkuar që t'i jepet mundësia të përfitojnë nga programet e rindërtimit. Jemi emigrantë, kemi pas mundësi me apliku për koronavirus. Edhe për këtë kemi ardhur deri në sot. Edhe kërkojmë që të hapet pak të ngushtë për gjithë ne emigrantët që na jepet mundësia me apliku për dosotreshin. Ka janë 50 emigrantë si puna jonë që se kanë bërë akoma aplikimin. Dhe ne këtë kërkojmë, vetëm bëjmë aplikim. Kam ardhur me bë aplikimin me datë 25 korrik. Aplikimin të shënuar. Lombardia e din gjithë Europa që Lombardia ka qenë më vonë. Zona Lombardisë Milanos. Tashi ne duhet të aplikimin, nuk e bëjmë dot. Ata shprehen se kanë hartuar një peticion drejtuar dy institucioneve, Ministrisë së Rindërtimit dhe Bashkisë Durrës, ku parashtrojnë këtë kërkesë pasi nuk kanë pasur mundësi të aplikojnë, duke qenë se jetojnë jashtë vendit. Kemi bërë peticion për Bashkinë e Durrësit edhe e kemi çuar te Ministria e Rindërtimit për këtë problem, për të kërkuar rihapjen e aplikimit të DS3-shit. Protestës janë bashkangjitur edhe disa banorë që nuk kanë pasur informacion për këtë proces. Nuk na ka lajmëruar askush që pallati jon është DS3-sh. Ai pabanueshëm. Edhe që ne të mund të aplikojmë dhe se çfarë mund të përfitojmë. Nuk mund të aplikoni më, prandaj ne duam që të rihapet. Sepse ne nuk na kanë njoftuar, nuk është faji jon. Nëse ne na kishin njoftuar dhe ne s'kemi bërë asnjë veprim, atëherë do ishte faji jon. Ndërkohë, kërkesa për rihapjen e aplikimeve vjen edhe nga qytetarët që shprehen se fillimisht pallatet e tyre nuk janë vlerësuar, ndërsa tashmë ekspertiza tregon që kanë nivel dëmi DS3. Banorët pretendojnë se njësia administrative numër 2, së cilës i përkasin, nuk pranon përfundimin e akt ekspertizës, ndërsa kërkojnë të aplikojnë për të përfituar nga grantet e rikonstruksionit apo riparimit. Sipas bashkisë, pallati jon ishi i çevikum i banueshëm, ndërkohë akti konstatimit këtu është DS3 i pabanueshëm. Ndërkohë neve e kemi marrë vesh para një jave. Jemi 40 familje, nga këto 40 familje ke pallati jon, 20 janë emigrantë. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, kryetaria në detyrë Emiliana Sako tha se nuk do të ketë më rihapje të aplikimeve, por fjala e fundit i takon qeverisë shqiptare.